Konferenca e kryetarëve ka reflektuar klimën e tensionuar politike që ekziston prej javësh mes mazhurancës dhe opozitës. Edhe ky kalendar trejavor i punimeve të kuvendit nuk siguroi konsensusin e demokratëve, pasi në të janë përfshirë ndryshime në ligjin për punësin civil, për të cilin tashmë opozita ka bërë të qartë se nuk pranon asnjë ndërhyrje në variantin e miratuar me konsensus në 30 majin e 2013-s. Sigurisht që ne nuk mund të jemi dakord me këtë, por ata vendosën ta kalojnë dhe sigurisht kanë vendosur ta ndjekin këtë rrugë deri në fund. Ashtu siç lajmëroi në seancën e kaluar plenare, Partia Demokratike ka sjellë në kuvend një amendament në ligjin për amnistinë, në mënyrë që të mos përfitojnë nga falja persona që kanë kryer krime zgjedhore, siç ishte rasti i zgjedhjeve të 3 nëntorit në Korçë. Sot na u tha nga majoranca që ky amnistim pra i atyre që kanë bler votat në Korçë është bërë me vetdije plot dhe ata nuk kanë ndërmend ta ndryshojnë, pavarësisht thasë se janë detyruar të ndjekin procedurat ligjore. Shkak për konflikt mes opozitës dhe mazhorancës ka qenë edhe vendimi për të mos zhvilluar seancë këtë javë, për shkak se 1 maj është ditë pushimi zyrtare dhe nuk ka ligje gati për të miratuar.